Të takojmë në këtë ditë të hënë për të nisur një tjetër javë shumë dinamike me ne. Do të flasim sigurisht për informacionet më të fundit nga kinemaja, showbizi. Ju tashmë jeni mësuar në Next që ne gjithmonë kemi informacione të ndryshme nga fusha të ndryshme, kështu që nuk po e diskutojmë më tepër dhe mendoj që me një herë ta nisim me një këngë dhe në fakt është bashkëpunim i Anitës me Cardi B. Shumë interesant fakti që Anita është surprizuar goxha nga ky bashkëpunim, sepse nuk e kishte menduar kurrë në jetën e saj se do të kishte një bashkëpunim me një këngëtar aq të famshëm saç është Cardi B. Megjithatë ne e ndjekim me gusta. Muzikanti me famë botërore Ice Cube ka nisur karrierën e tij që në vitet 88 dhe kur e them muzikant nuk do të flasim vetëm për pjesën e muzikës. Do të ndjekim tani edhe atë si aktor. Filmat e tij më të mirë ndër vite ne i ndjekim në Next Cinema. Ice Cube më së shumti i njohur si reper fillimisht dhe aktor më pas ka një popularitet shumë të madh. Emri i vërtet O'Shea Jackson në të vërtetë ka dhënë disa kontribute të mëdha në filma dhe televizione gjatë viteve. Pavarësisht nëse po punonte si shkrimtar, producent apo edhe si regjisor, Ice Cube i ka bërë gati të gjitha kur bëhet fjalë për Hollywoodin. Jashtë muzikës, Ice Cube është ndoshta më i njohur si aktor dhe është çudi. Me të paktën 40 role aktrimi në emrin e tij, me rolin e tij të parë në Boys in the Hood, ka kuptim që kushdo që e njeh Ice Cube jashtë muzikës e njeh atë si aktor. Këtu janë disa nga rolet e tij më të rëndësishme. Anaconda. Ju mund të mendoni se roli i Ice Cube si Danny Rich në Anaconda nga shumë kritik nuk është i konsideruar si diçka e madhe, pavarësisht se ka patur edhe vlerësime shumë. Filmi shpesh i kritikuar, edhe pse në të luajnë gjithashtu John Voight, Owen Wilson dhe Jennifer Lopez, ishte filmi i parë i zhanrit Ice Cube, që ishte jashtë filmave të tipit gangster, që i përshtatheshin personit të tij rap në atë kohë. Në film Ice Cube luan një njerëz me kamerë i cili dëshmon dhe mbijeton një gjarpër të madh. Three Kings. Në këtë film luftë, David Russell, që luan gjithashtu me yje, George Clooney, Mark Wahlberg dhe Spike Jonze, Ice Cube luan shefin e rreshtit të Elgin, i cili mund të mbrohet ose jo nga Jezusi i zjarrit. Three Kings quaj për të qenit një film i shkëlqyer dhe të qenit lloji i filmit që do të shikohet historikisht për vite që vijnë pas, që i paraprin luftës së Irakut dhe përfaqëson një kohë interesante në regjimin e Saddamit. Dhe Ice Cube po luan në të. Ky është ndoshta i vetmi film Ice Cube që një ditë mund të mësohet në orët e historisë në të gjithë botën, pasi detajet në këtë film janë vërtet shumë të sakta. Barbershop. Kush do ta kishte menduar që Barbershop do të bëjë një trilogji me një film dytësor dhe një serial televiziv Showtime për të nisur? Përsëri, kur debutoi në vitin 2002, Ice Cube, i cili luajti në 3 filma si Calvin Palmer, ai arriti në filmat të përmblidhte përvojën që shumë njerëz me ngjyrë kanë për të shkuar në Berberhanën lokale për të folur për të gjitha lajmet në lagje. Fakti që Ice Cube di çdo informacion në këtë film e ndihmon atë edhe në biznes. Jashtë aktrimit, prania e radhës më e madhe Ice Cube në Hollywood është padyshim prapa skenave si producent. Disa nga projektet që e ndihmoi të largoheshin nga toka ishte për shfaqjen televizive që ai ishte bazuar në filmin e tij, si Berber, seria e premtes dhe seritë animuara The Next Friday. Ndërsa Ice Cube ndihmoi në prodhimin e filmave Next Friday, më së shumti të premten e parë, e premtja tjetër ishte e rëndësishme, sepse ishte filmi i parë i prodhuar nën kompaninë e tij të prodhimit, Cube Vision. Cube Vision do të vazhdonte të prodhonte një numër filmash të tjerë, në të cilët luajti Ice Cube. Por gjëja e çmendur ishte se sa e madhe u bë kompania e prodhimit pas të premtes tjetër. Nëse historitë qëndrojnë të vërteta, atëherë Cube Vision do të punojë gjithashtu me Disney për të prodhuar një version tjetër muzikor të Oliver Twist. Pra, po, njeriu që dikur kishte qenë kundër policisë, tani po punon në prapasken me kompanitë familjare Disney për të ndihmuar në prodhimin e një klasike si Charles Dickens. Unë nuk e njoh Ice Cube personalisht, por mund ta imagjinoj atë duke tundur kokën dhe duke thënë: "Sot ishte një ditë e mirë." Për atë lloj lajmi. Miq, është momenti që ne të kalojmë në një studio virtuale dhe kur e them këtë, sigurisht që mendja juve ju shkon tek Elvi. Ai nuk përton që çdo ditë na sjell informacionet nga më të ndryshme. Në këtë moment do të flasim për videolojrat më të fundit. Se çfarë ka përgatitur Elvi, unë them që t'ju alë surprizë më mirë. E ndjekim. Ja pra ku jemi dhe sot në Gaming Zone, si gjithmonë, si çdo ditë të javës do të flasim për lojrat e reja që kanë dalë në treg.
për mobile, por edhe për konsolat, normalisht të gjeneratës së re. Sot do të kemi një lojë të re për pjesën e mobileve. Ka ekzistuar më para në PS4, PS3 dhe në gjeneratat e tjera, por asnjëherë në mobile. Këtë radhë Octopath Traveler ka arritur në versionin e tij më të fundit për celularët mobile. Atëherë, si funksionon loja? E shikoni në ekran se si është strategjia e lojës dhe se si ju do të mund ta luani atë në telefonat tuaj. Normalisht nga ana grafike dhe nga ana vizuale, në përgjithësi Square Enix, një kompani jashtëzakonisht shumë e madhe në prodhimin e lojrave, nuk mund të gabonte dhe të fuste brenda disa bug të ndyshëm, që me sa duket të paktën momentalisht në versionet beta, në lojë ende nuk ekzistojnë. Loja do të jetë disponueshme nga 28 tetori 2020, si për Android edhe për iOS. Tani ka ardhur momenti të prezantojmë një lojë që sapo është prezantuar nga kompania kryesore. Kam bërë prezantimin në një mënyrë pak të çuditshme, por e rëndësishmja është që Payday 3 është gati të dalë në treg. Mbas disa peripecish të shumta dhe probleme gjatë rrugës, më në fund vendosën që të publikohet loja dhe tashmë kanë filluar zyrtarisht punimet në anën grafike, por edhe në anët e tjera, pra vizuale, dizajn dhe çdo gjë tjetër. Po krijohet një lojë totalisht e re me një fond të ri të prezantuar pak ditë më parë nga kompania Overkill, sepse Payday 3 është kërkuar shumë nga publiku dhe më në fund kompania ka arritur të gjej fondet e nevojshme për krijimin e kësaj loje të re të sagës Payday. Pra, sa kemi parë për momentin në një postim në Twitter nga kompania Overkill, në një zbulim të çuditshëm në stilin hacker, ka prezantuar zyrtarisht këtë lojë dhe ka prezantuar edhe motor të ri grafik që do të arrin të gjojnë këtë lojë në gjeneratat e reja të konsolave, por edhe në kompjuterat të rinj. Loja do tjetë si gjithmonë e disponueshme për Epic Game Store, por ende nuk ka një datë zyrtare të lëshimit. Dashur miq, jeni mësuar si gjithmonë, kur shikoni mua jashtë studios, prisni të ftuar, por çdo që u do ta zgjas sa më shumë edhe mos t'ua tregoj se kush është i ftuar i radhës. Do shaka që mos më vrasin. Unë do të jem këtë herë me Alexe Itaj, shumë faleminderit që jeni pjesë Next. Për ne është një kënaqësi shumë e madhe. Shumë faleminderit për ftesën dhe kënaqësia është e gjitha ime. Do të ja nisja me një pyetje. Në fakt ne jemi mësuar pak të numë mbaj mend që kemi parë fillimisht si një aktor, si një këngëtar. Këngë shumë interesante, shumë ndryshe çka kishim parë më parë në ekran, pastaj si aktor, pastaj vjen pjesa e skeçeve. Çfarë ndodh ky ndryzim artistik që vjen te ty? Sepse, me thënë të drejtën, është e vështirë që të jesh një aktor në Shqipëri dhe është e vështirë që të nxjerrësh kokën, le të themi, dhe ta promovosh veten në zhanrin e aktrimit, sepse e vetmi gjë domethënë që ti bën në Akademinë e Arteve është teatri. Dhe jo shumë filmi. Kështu që duhet, le të themi që ta promovoja veten. Unë nuk është se kam ndonjë pasion shumë të madh muzikën, e kam qejf. Po jo pasion, siç kam aktrimin që është profesioni im që vërtet është diçka që unë e dua. Dhe thash që okay, më duhet të promovoj veten, si mund ta bëj, di të këndoj. Kështu që do shkoj tek kënga magjike dhe nuk e di nëse e ke vënë re, por që gjithë kohës unë tek kënga magjike vazhdoj të them që duke qenë se jam aktor, sepse jam aktor, do të thënë kam futur këtë pjesë në aktrimit kudo për të promovuar veten. Dhe çuditërisht funksionoi, sepse pas këngës magjike mua më nisën oferta për role të ndryshme, për produksione të ndryshme filmike ose televizive, do të thënë që unë të bëja punën time si aktor. Dhe prandaj jam shkëputur edhe pak nga muzika. Dhe sot tek kësaj dite pjesën muzike unë e vë si diçka në funksion të aktrimit. A je shkënjur pak nga muzika? Duket kështu mua? Jo, nuk jam shkënjur nga muzika, me thënë të drejtën. Thjesht nuk më tërheq. Bota e muzikës më duket një botë shumë egocentrike. Më duket diçka shumë nuk e di, mbase unë do bëje një këngë si Alex, këngë, si që bëra dhe tani, do me thënë, bas 4 vitesh pauzë. Po pra, pse ishte kjo, pra ndaj e them, se kishim një 4 vite pauzë, dhe unë mendova Alexi, duket një orë se personaj është ndoshta o që i dorë nga kjo ide, se si duket nuk përshtatë të do të me, ndoshta komerciale, se ti nuk je afer e se jo, është thjesht nuk kam gjë për të thënë. Zakonisht gjërat ose temat të cilat mua më ngacmojnë i them nëpërmjet aktrimit edhe nëpërmjet personazheve që unë luaj. Po unë si Alex, si person fizik të më thënë Alex, nuk është se kam pasur në një gjë për të thënë, në një gjë kaq të rëndësishme që ta ndaj me publikun e gjërë, përdoj që ndodhet.
Dhe në momentin që më erdhi oferta për të bërë këtë bashkëpunimin me këngën Nën, që lexova tekstin dhe edhe melodinë, thashë, okay, një sekondë, unë e shoh veten time këtu brenda. Kështu që pse jo, dua të jem pjesë, domethënë. Kënga fatmirësisht u prit shumë mirë, ishte frika që mund të mos kishte një mos përputhje të zërat, por që në momentin që dëgjova versionin final, thashë, okay, është një këngë mrekullueshme. Alex, për sa i përket aktrimit, ka ndonjë projekt të ri ku do të shohem tani së fundmi? Po zoti më kujt mund të flas sot për asgjë. Pse, do të thotë kemi ka shumë boom, po? Do ketë ndonjë ndryshim? Kemi shumë, kemi shumë gjëra, çfarë doni? Një nga ato duam, ne një vetëm. Jo, momentalisht e parë punës njëherë kam marrë një pauzë nga portokallia. Ah, okay, nuk kemi portokallia. Këtë sezon. Dhe me të drejtën do jem një puntat këtë sezon, po thjesht si i ftuar, duke bërë personazhin që un kam përgjithmonë, por sigurisht se si kam marrë një pauzë. Kam marrë. Sa ndodhe kjo? Kam marrë një pauzë sepse kam nevojë të marr pak frymë. Ju rikujtoj që gjatë periudhës së karantinës un kam punuar, madje ka qenë një nga periudhat që ke punuar më së shumti. Dhe edhe gjatë verës kam punuar, kështu që... Ishte kjo një vendimi joti, do më. Po. Kështu që si thot populli, nuk mund të mbash shumë kunguj në mësqetu, dhe erdi një moment që unë, letë të themi, duhet ja letësoj pak punët vetës që të funksionoj më mirë. Këtë abim në tani me Vezirën, kur do të shohim pra? Do të më goj? Vezirja së t'i japim një pauzë një katranes dhe bashkë me Vezirës edhe fytyrës time t'i japim një pauzë nga 70 kile laqë që unë vendosë në momentin që unë bëj Vezirën. Sepse është një personaj që do shumë kohë, do shumë mundës dhe... Po sigurisht ka vlerë në vete dhe do t'a rikthej. Është një personaj shumë i rëndësishëm. Unë e di rëndësinë, domethënë që ka Vezirja dhe sigurisht nuk jam aq egoist sa të them, është një personazh i mëlo, do ta lë fare. Ose po bëj diçka tjetër që do rikthehet. Edhe Vezirja ka atë gjën e vet që do rikthehet në momentin që do ketë diçka më të mirë për të bukur, domethënë për të sjellë. Siç janë parodit që Vezirja bën zakonisht. Atë do thoja, ndoshta me parodi nuk do ta shohim në sezonin e portokallit sepse ti nuk je, po mund ta shohim me një parodi. Kemi një parodi rrugës, domethënë. Kemi, po. Kemi një. Kemi një parodi që po fiqet në furrë. Në furrë. Dhe shpresoj që të dalë para vitit të ri. Okej, do të thënë do kemi një lloj detaj, nuk? Është diçka që ka të bëjë me festat. Okej, mirë. Besoj se e tham, nuk po të ngacmoj më tepër për këtë. Një nga shumë aktivitetet që ti bën, të kemi parë edhe në sketchet, që i ke publikuar në përmjet Instagramit. E di që ishte kështu një ide krejtësisht nga karantina, edhe në fakt nuk e di se ti ke thënë të gjitha aty në përmjet videove, pa e që dua të di dhe ta them sinqerisht është qëfar ta mami kur i pa. Qëfar ta mami kur i pa. Mami kur i pa sketchet e mi... E para punës, mami i ka parë shumë vonë. Okej. Shumë vonë skecet e mija dhe mundësisht ishte babja i që ishte me kërshëri gjithë, do të thonë, për ditë skecet. E ka marrë me shumë sportivitet, është shumë person, le të themi, i thjesht, nuk ka pasur në një që, wow, më fliqe! Nuk i ka, do me thëmë të gjëra. Pastaj, sigurisht që shumë detaje nga mamaja ime shfaqen tek personazhi mamas. Por me kalimin e kohës dhe me mesazhet pa fund me që kanë ardhur në inboxin tim të njerëzve që tregonin historitë e tyre me mamat e tyre, personazhi mamas mori një dimension tjetër, domethënë edhe u bë pak më si të them më jo më universal, por më shqiptaresk. Dhe aty ku unë kuptova që pavarësisht të gjithave mamat shqiptare janë fotokopjet njëra tjetrës. Njësoj. Janë totalisht njësoj. Se në fakt të gjithë gjetën veten aty, prandaj edhe ndoshta u bëve kaq shpirt. Jo, të gjithë gjetën mamat aty. Gjetën mamat, okay. Se unë për shkakun mendoj që ja tregoj asaj timës edhe është krejtësisht e njëjta gjë. Alex, kalojmë pak tek Alexi, ose gjithmonë personazhet publik, ti sidomos si aktor, të themi Vezirja, mamaja të skeqet, po të Alexi konkretisht.
Unë do të ishte flisnim pak më shumë për ty. Për personazhet publik do sidomos të ju aktorët që t'ju personifikojnë me një individ tjetër, siç thash me të vezirën, ndërkohë me skeçën me mamanë e tjera, si këto në emër të personazhit. Ajo që doja të dija në fakt është të njohim pak Aleksin pak më shumë si individ. Publiku besoj se do e donte këtë sepse është një personazh shumë i dashur. Dhe kur e them këtë dua të flasim për, nuk e di, ke thënë më herët kur e ke nisur e ke pasur shumë vështirë. Edhe të bëjmë pak serioz tani. Ke thënë edhe që një nga temat që më shumë ti të ka pritur ka qenë edhe bullizimi. Ka qenë kjo një faktor që ndikoi shumë edhe për të bërë një njerëz më i fortë edhe për të bën pas karrierës. Ka ndikuar, me thënë të drejtën. Sigurisht që ka ndikuar dhe arsyeja pse ka ndikuar është sepse fatmirësisht karriera ime përputhet edhe me dashurinë time më të madhe që është profesioni im. Kështu që sigurisht që është një mënyrë e mirë, një mekanizëm i mirë për të përballur me disa gjëra. Unë historikisht kam thënë nuk më pëlqen aktrimi, kam nevojë për aktrimin. Faleminderit, pa. Sepse e aprovoj atë që thash unë. Sepse është një terapi shumë e mirë që ti atë ajo bota e brendshme që kanë aktorët, që zakonisht është kaotike. Është kaotike, ti jemi realist. Bota e brendshme e aktorëve është një uragan i madh që ti e ke përbrenda dhe që duhet ta nxjerrësh në një mënyrë ose në një ose në tjetrën. Dhe çfarë ndodh që nëpërmjet artit ti thjesht e vën në rregull dhe e shfaq, domethënë. Po sikur të kalojmë pak te jeta personale e Aleksit. S'ka. Unë e di që kam. Kamë? Kam. Sigurisht unë këtu e di. Kam gaburim më shumë të sigurt ta që kam. O? Ti nuk e di, po ne e dim. Po ti të bëft goja mjalt. Domethënë janë të vërteta ato që thuhen në skeçe që kërkon mamaja apo nga Aleksi kemi asnjë të re. Nuk e di çfarë të kanë thënë, por unë jam i martuar. Je i martuar? Po. Vërtet? Jam i martuar, po presim fëmijën tonë të tretë. Okej. Okay. Sepse dy kemi. Okej. Okay. Quhen Duma dhe Suka. Është në një skeç radhës apo? Jo, janë macet e mia. Okej, okay, jo, unë e kam kështu, për ti, e kam me qëndjen humane. Me qëndjen humane, mirë kam qënë kështu, s'ka pas probleme të bësha ka. Jo, nuk është se jam në një, nuk jam personi lidhjeve. Se jam personi lidhjeve. Jë një Don Juan, do më të një mërtet. Një Don Juan, jo, nuk jam Don Juan, jam thjesht një person që më pëlqen vetë mija ime. Seriozisht? Po. Do shta kjo ka ndodhur Aleksit edhe pse se nuk e gjetur personin ideal, në mendon se duhet ke një kriter specifik? Unë jam një person që e kam shumë të nevojshme vetmin time. Vetmia ime është e shenjtë për mua. Dhe momentalisht, duke qenë se unë po jetoj me mikeshën time të ngushtë, Ina Majkon, që është shoqe, se do t'a lë dhe atë katranën beqare, do me thënë. Më pëlqen për shumë sepse ajo e di shumë mirë se sa të nevojshme e kam unë atë hapësirën time. Dhe më shef edhe thot, a okej, tani do të rri vetëm edhe nuk është se më bezdis shumë. Le të themi që çdo gjë ka kohën e vetë dhe koha për të patur dikë mund të jetë tani ose asnjëherë për mua. Okej, okay. Mund të ndodhi dhe kjo. Mund të ndodhi dhe kjo. Mund të ndodhi që, ku diun, ngrihem këtu, të shti, bie, poshtë edhe des. Jo, jo. Pa, urem që jo. Është me mund shme. Nuk e dim se që ndodhi. Po që si, unë jam kretësisht i hapur për të jetuar një dashuri pasionante telenovelash spanjolle. Kërkes publike, ja. Ta shi, kërkes publike, kush të doj, mund të nga kontaktoni në numrin e telefonit që do vendoset. Shumë faleminderit që isha këtu, e di kënaqësia është e jotja, po erdha e mia gjithashtu. Dhe do shihemi të pas pak. Rikthehemi në studio të dashur miq pas publicitetit për të kaluar një hapësirë të dedikuar krejtësisht teknologjisë. Se e dini që Elvi do t'ju jap informacionet më të fundit, se unë është të thënë që nuk bëhem për këtë punë, por në fakt ka disa informacione shumë interesante. Unë kur Elvi ma tha, mendova se teknologjia sikur u kthye pak pas në kom në atë epokën e dinosaurëve, sepse më tha që ekranet së shpejti do t'jenë prej druri. Se çdo të thotë kjo, ndjekim Elvin.
Mirë vini edhe sot në Tech Zone dhe do të kemi disa lajme shumë interesante dhe lajmi i parë dhe më bombastiku për sot duhet thënë, flasim për ekranet e të ardhmes. Ekranet e të ardhmes me sa duket do të jenë prej druri, por si prej druri, sepse normalisht na duhet një diçka transparente ku ne të shikojmë atë se çfarë po bëjmë në ekran dhe jo një copë druri në dorën tonë. Por si do të funksionojë e gjitha kjo strategji? Flasim për një krim të ri nga një doktor specifik që punon pikërisht për krimin e teknologjive të reja, por si gjithmonë eko, pra pa dëmtuar asnjëherë planetin tonë. Do të flasim sot për një lloj druri shumë veçantë. E ka emrin Balsa dhe është shumë rezistent, shumë fleksibël, por me një pesh jashtëzakonisht shumë të lehtë. Dhe më e rëndësishmja, mund të jetë edhe transparent. Pra, pikërisht do të kemi këtë lloj smartphone-i, do ta zhvendosim në këtë lloj smartphone-i. Pra, diçka e re që nuk është para asnjëherë, por si gjithmonë janë prototipet e para. Pra, mos merrni asgjë si të më qenë. Nëse flasim për këto prototipet e para dhe për ekranet në formë druri ose në përbërje druri, flasim si gjithmonë edhe për disa avantazhe që i sjellin telefonat e tanë, sepse do të peshojnë më pak duke qenë sepse druri në fjalë balca është më fleksibël dhe është më i lehtë dhe do të kemi një temperaturë të telefonit më të ulët, sepse pikërisht ky lloj druri arrin të mbajë më mirë temperaturën e trupit të telefonit dhe telefoni jot do të jetë gjithmonë i freskët. Edhe mbas disa orë shumë të zgjatura, mbas se duke luajtur Fortnite ose PUBG ose mbas edhe Among Us. Tani ka ardhur momenti të flasim pak për kufjet, Free Wireless Buds. Flasim për Free Wireless At ose Free Buds Pro të Huawei. Si gjithmonë, sjellin të gjitha kompanitë ndryshme sjellin kufje të ndryshme për kategori të ndryshme çmimesh dhe normalisht edhe cilësi. Free Buds me këto kufje të reja ka dashur le të themi të kopjoj pak Apple, sepse nuk mund të thoni që këto kufje të Apple, pra AirPods Pro, janë ndryshe ose të paktën këto të Huawei nuk janë një kopim, sepse duket shumë qartë që është një kopim i Huawei kundrejt Apple, por kufjet e Huawei në këtë rast janë në ngjyrë të zezë. Cilësia, të paktën me sa thot Huawei, është i jashtëzakonisht shumë të mirë. Do të kemi një limitim të zhurmës së ambientit, pra zhurma e ambientit nuk do të dëgjohet. Si gjithmonë në anë softuerike, ashtu si që ndodh edhe me AirPods Pro të Apple. Kufje do t'jenë me një çmim goxha konkurrencës në treg, sepse 179 euro është më pak, le themi, gjysma e çmimit që Apple ofron për AirPods Pro të veta. Por si gjithmonë ne dim që Huawei bën produkte shumë të mira me disa specifika më pak se Apple që është lider në këtë sektor, por prapë së prapë mbetet një kopje edhe mbase pak e shëmtuar sepse me sa po shohim nuk kemi ide të reja mbi kufje të reja që mund të dalin në treg. Kështu që këto Huawei, nëse doni një pal kufje të reja me cilësi shumë të mirë, ja vlen çmimin e tyre. Përgjatë javës së kaluar edhe përgjatë ditës së sotme keni vënë re që personazhet publik janë të ftuar në studio këtu me mua. Por nuk është kjo vetëm mënyrë për të bërë fashë theme showbizi. Mua më pëlqen shumë edhe insertet që ne përgatisim sjellin gjithmonë të reja rreth kësaj fushe. Do t'i ndjekim tani se mbash madje ju sugjeroj që të merrni një kafe në dorë dhe të ndjekim se cilat janë ato dallaveret e fundit të showbizit shqiptar, por jo vetëm. Cristiano Ronaldo ka bërë me dije se do të largohet nga kombëtarja e Portugalisë. Nuk do ndodh tani, por pas Kupës së Botës në Katar 2022. Kapiteni i portugezëve që i udhëhoqi drejt fitimit të kampionatit evropian do të luajë dhe në Euro 2021 dhe në Kupën e Botës së Katarit. Ai është 35 vjeç dhe duket se pas Kupës së Botës do të jap fund aventurës së tij me Portugalinë. Një lajm shumë i rëndësishëm për portugezët, por edhe për tifozët e futbollit. Largimi i Ronaldos nga Portugalia është fundi i një epoke të rëndësishme në futbollin botëror. Kupa e Botës Katar 2022 do të jetë e fundit për mua, ka deklaruar kështu Cristiano Ronaldo, duke njoftuar edhe momentin se kur do të pensionohet nga Portugalia. 5 herë fituesi i topit të ardhë ka mundësinë të synojë edhe për 2 trofe me luzitianët, teksa përpara e pret Euro 2021 dhe më pas botërori. Ndërsa tani ka arritur të ngrejë vetëm një herë kupën e kampionatit evropian, të cilën e fitoi në vitin 2016 përballë Francës. Në vitin 2022 Ronaldo do të jetë në moshën 37 vjeçare dhe mbetet për t'u parë nëse atëherë do të jetë edhe koha kur do të ndahet përfundimisht nga futbolli i luajtur. Rozana Radi së fundmi ka zbuluar detaje të shumta nga jeta e saj private. Rozana foli gjatë e gjerë për raportet që ka pasur me prindrit e ndjerë.
por si Rallher vendosi të rëfejë edhe për marrëdhënien me partnerin e saj, Shpëtim Karakushin. Në kusht të vitit 2018, ata zyrtarizuan lidhjen disa vjeçare me Fejez dhe jetojnë prekohësht në një shtëpi të përbashkët. Rozana u shpreh se ajo mban më shumë inat mes atyre të dyve, por pendohet më shpejt pas një debati. Ajo tha se në situata të tilla largohet ajo nga shtëpia dhe herë shpëtimi. Por shumicën e rasteve janë jashtë ndaj nuk janë ndjenë mungesë të njëri tjetrit. E pyetur nëse do të zgjidhte mes motrës, Andetës dhe shpëtimit, ajo u shpreh. Janë dashuri të ndryshme. Pra Andetën nëse do humbisja tani, të shkoja tek dramat më të mëdha, do doja që më mirë të humbja unë sesa Andeta. Kurse për shpëtimin, nëse do e humbja, do e vuaja, por askush nuk ka vdekur. Thuhet që në 2020-2021 vajza të mbledh forca dhe të ecë përpara. Çfarë do lloj gjëje që të ndodh? Kokën lart dhe krenare. Ajo tha se motrën e saj e komandon më lehtë se partnerin dhe se të dy i kalon kur ka pasur punë. Aty Rozana Radi shtoi se njerëzit krijojnë marrëdhënie për interes dhe se tregoi se çfarë interesi e mban lidhur pas shpëtimit. Njeriu është interesaxhi në mënyrën e tij. Me shpëtimin kam interes shpirtëror, sepse dashuria është e tillë. Ikën shpëtimi dhe un jam cop shpirtërisht, tha Rozana Radi. Ndërsa kur u pyet se kush e do më shumë njëri tjetrin, Rozana Radi u shpreh se ka raste ose periudha dhe se këto kohë i është dhënë ajo më shumë shpëtimin. Supermodeli amerikane Hailey aktualisht vlerësohet si një nga emrat më në zë në botën e modës. Sidoqoftë, disa nga mikeshat e saj me famë botërore kanë bërë padashur që ajo të ndihet inferiore para se të njihej si një nga modelet më të mira në Amerikë. Në një intervistë me Vogue Australia, ajo ka folur se si ajo nuk ishte qenë gjithmonë e sigurt në aftësitë e saj dhe gjithmonë e krahasonte veten me kolegët e saj, duke përfshirë këtu Kendall Jenner dhe Gigi Hadid. Shkëlqimi im në industrinë e modelimit ka qenë ngadalë dhe më është dashur të mësohem me këtë. Unë jam më e shkurtër se shumica e vajzave. Nuk jam një vajzë pistash dhe kritikisht e ndjeja veten inferiore ndaj disa prekmikeshave të mia. Shikoni Kendall dhe Bella, Gigi, ata janë të gjitha të gjata dhe bëjnë çdo sfilat, shtoi ajo. Bashkëshortja e Justin Bieber ka treguar se është ndjerë e pasigurt në vetvete dhe se e kanë bërë të mendojnë se ndoshta nuk do t'ja dalë kurrë. Për një kohë mendoja se mund të kisha karrierën që doja nëse nuk mund të bëja sfilata. Kam pasur kaq shumë njerëz si drejtorët e kastit që thonë, ne nuk mendojmë se ajo është një modele e vërtet. Sidoqoftë, pas një sër betejash, ajo tani ndihet më komode dhe më mirë me veten. Jam krenare për figurën time që ndërtova një karrierë dhe kam besim. Unë kam udhëhequr një shfaqje, kam bërë fushata të mëdha amerikane dhe një mori gjëra të tjera që më kanë pëlqyer vërtet. Ndonjëherë ndihem sikur jam ende në kërkim të rrugës time, por tani e di që po shkoj në drejtimin e duhur. Dy janë emrat të cilët duhet t'i fiksoni shumë mirë. Next në Vision Plus për t'na ndjekur ne në Facebook dhe Next Vis Post Vision Plus për t'na ndjekur në Instagram, TikTok edhe Twitch. Aty do të gjeni detaje më të hollësishme sesa këtu në studio. Sigurisht që mund ta ndiqni episodet tona të plota dhe detaje të tjera në kanalin ton të YouTube dhe sigurisht që bashkë do të shihemi sërish nesër. Pufja.